Gjatë muajit mars të këtij viti në Maqedoninë e Veriut janë regjistruar 32 raste të infektuarve me zgjeb. Nga Instituti i Shëndetit Publik, bëjnë të ditur se numri më i madh i të infektuarve është në Shkup dhe Kumanov, ndërsa shtojnë se pavarësisht përqëndrimit në këto dy vende, nuk ka vend për panik përsa i përket shfaqjes së epidemisë. Çdo vit kemi rreth 100 të infektuar nga zgjeba, dhe ky numër nuk është numër që implikon ndonjë rrezik nga pandemia, bën të ditur Shaban Mehmeti, drejtori i Institutit të Shëndetit Publik për Radio Evropa e Lirë. Por mjeku dermatolog Dejan Filipovic nga Klinika Universitare e Shkupit thot se një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve nuk paraqiten te mjeku duke menduar se bëhet fjalë për alergji, dhe kështu rastet e këtilla mbeten të paregjistruara. Por çfarë është zgjeba? Zgjeba është sëmundje ngjitse parazitare, mjekimi i së cilës në Maqedoninë e Veriut është i detyrueshëm dhe falas për çdo pacient. Dermatologu Filipovic thot se i gjithë problemi qëndron në faktin se shenjat e kësaj sëmundjeje shfaqen të paktën pas 7 ditëve të futjes së parazitit në lëkur, periudhë kjo që në disa raste mund të zgjasë deri në një muaj, dhe në këtë mënyrë personat e infektuar pa e ditur mund të infektojnë edhe personat e tjerë. Një nga ta është Marko, ai nuk e di se ku është infektuar me zgjeb. Pas një periudhe të gjatë mundimi, pasi të kruarat u bën të padurueshme në tërë trupin, mjeku i lëkurës më diagnosifikoi me zgjeb. Më e keqja është se unë nuk e di se ku jam infektuar me këtë sëmundje, për të cilën sinqerisht mendoja se i takonte të shkuarës, thot Marko. Të infektuarit me zgjeb e fshehin sëmundjen nga frika e stigmatizimit.